Isha me ju Ramazanin e kaluar. A nuk ju kujtohem? Apo aq shpejt të gjallët i harrojnë të vdekurit e tyre? A nuk ju kujtohet dita kur isha me ju në Ramazanin e kaluar? Isha në radhët e rreshtave në xhami, duke bërë ruku e duke bërë sexhde. Isha me falësit në namazin e teravisë, bashkë me ata kur ngrinin duart dhe bënin dua, me agjëruesit, me ata që e përmendnin Allahun, me ata që jepnin dhe e shpenzonin pasurinë e tyre në rrugën e Allahut. Nuk e dija se ishte Ramazani i fundit që po agjëroja në jetën time. Nuk e dija se ishte Ramazani i fundit që po përjetoja në jetën time. Ah, sikur ta dija. Do t'i shtoja mirësitë, begatitë dhe vlerat e këtij muaji. Do t'i shtoja adhurimet, me të cilat i afrohemi Allahut të Lartësuar dhe do të shtoja lëmoshën, sadakanë dhe veprat e mira. Sikur ta dija se do të ishte Ramazani i fundit në jetën time, do të më shihnit shumë të kujdesshëm që të mos më ikte namazi me xhemat në xhami dhe ai i teravisë, si edhe do të lexoja Kuran më shumë se ç'kam lexuar në Ramazanin e kaluar. Do të më shihnit të kujdesshëm në zbatimin e urdhrave të Allahut, larg mëkateve dhe të ligave. Por, ndoshta ju kujtohem kur po përshëndetesha me ju pas namazit të Bajramit. Sikur të dija se do ishte Bajrami i fundit në jetën time, do t'ju përqafoja të gjithëve. Ndaj, të dashurit e mi, më përkujtoni në lutjet tuaja, ngase unë kam nevojë për to. Luteni Allahun që të më mëshirojë dhe të më falë mua dhe të gjithë të vdekurit, ngase jemi ndarë nga bota ku veprohet dhe nuk jepet llogari, për në botën ku jepet llogari dhe s'ka veprim. Vëllezër, shfrytëzoni çdo minutë, madje çdo sekondë të jetës tuaj, sepse janë të shtrenjta dhe shumë të vlefshme. Vlerën e tyre e di vetëm ai që i ka humbur. Përgatituni për botën tjetër. E furnizimi më i mirë është devotshmëria ndaj Allahut të Lartësuar. Merrni mësim dhe përfitoni nga ata që kanë vdekur. Dijeni se dynjaja është vendkalim për në botën tjetër dhe se xheneti është i shtrenjtë. Përfytyroni vëllezër të nderuar, se ky është Ramazani i fundit në jetën tuaj. Punoni çdo punë me të cilën Allahu është i kënaqur në muajin e Ramazanit dhe vazhdojini me përqendrim ato pas Ramazanit, që gjendja juaj pas vdekjes të mos jetë si e atyre për të cilët flet Allahu në Kur'an. E kur ndonjërit prej tyre i vjen vdekja, ai thotë, O Zoti im, më kthe, që të bëj vepra të mira e të kompensoj atë që lëshova. Kurrsesi, kthim nuk ka, e kjo është vetëm fjalë që e thotë ai, e ata kanë para tyre një perde, distancë periodike, deri në ditën kur ringjallen. Surja Muminun, 99, 100.